Vazdojmë. Vazdojmë të jemi së bashku në pjesën e fundit. E di që mezi e keni pritur, është folur shumë për ardhjën e saj, një kënaqësi personale që e kam në shtëpinë time në ekranin e televizionit publik shqiptar. Ajo është konsideruar her pas here diva e muzikës moderne e mbar trojeve shqiptare. Ja shumë e fat që vjen në shtëpinë e televizionit publik shqiptar me energjinë e saj, por edhe me historinë e suksesit. Ajo nuk e di sa shumë dashuri do të marrë tani. Vjen në program Dafina Zeqiri! Faleminderit shumë. Ma jep dorën, këto janë për Dafina Zeqirin. Ti do t'i dëgjosh? Se i meriton. Se me zi të kemi. Diva, Queen, këto notka ti ke dëgjuar, po ke treguar që me punën tënde i ke merituar të gjitha. Dua trafitje për Dafina Zeqirin që do mbaj mend nga kjo emision të dashuri të madhe. Tira to është shpirt, njëse erdhe në program. U kryzuan rrugët tona, sa ndekti, por sa vite ka mund? Mund t'i vazhdoni sa të doni, sa jo i meriton. Ti ke lancuar albumin, ke shumë gjëra fantastike, së pari si është të vish në televizionin publik shqiptar. Mos gapoj e para herë që vjen në televizionin publik shqiptar? Nuk i ti është e para herë, ndoshta është e para herë, është një... Gjenë shumë e bukur, jam shumë i lumtur që jam këtu, faleminderit shumë për ftesën. Edhe energjia gjithashtu është shumë e mrekullueshme. Jam shumë i lumtur që jam këtu. Si është të jesh në shtëpinë zyrtare publike televizive shqiptare? Televizioni shqiptar, ne të gjithë jemi rrit me televizionin shqiptar. Si është parë nga Kosova, si është parë në shtëpinë tënde? Jam shumë kurioz si ka qenë TVSH-ja si dritare me u taku me shqiptarët. Ajo po dihet, ajo është nëmër një. Dhe më thonë, ne edhe pse jemi lejë me rritë jashtë, drendë, po folje për nanën ta, ma jo gjithmoni ka shiku televizionin edhe normal në dihesh ma ofër shtepisë tënde, popullit tënde, kështu që ajo është një ndjesi shumë e mirë, si dhe mos edhe unë ta shim kardhë koa si fmi me këshin televizor, ta shë jam vetë këto, po më shikojnë tjertë për mes televizionit juve. Në televizionin shqiptar. Ka e ndire, po vjen një shumë. Tani Tirana është shpia jote zyrtare, ti bën koncerte këtu, bashkë kemi takuar në shumë koncerte, është një shpije dytë. Po është një moment krenarie, suksesi i Dafinës, reflekton do njerë me vetën Dafina, është kjo një nga momentet e tua më të mira profesionalisht? Po, definitivisht. Se fillimit i mija ku marrë pjesë në festivalin e Kosovë, po ashtu edhe në Shqipëri. Kam qenë shumë meri, kam qenë 17 vjeç, 16-17 vjeç, kështu që normal Kosovë është bota shpja e me parë, ka qenë Suedia, tash Kosovë shpja e me parë, shpja e me dytë është Shqipëria, dihet. Ka një dallim mes energjisë që merr këtu, që nuk e gjen në Kosovë dhe që e gjen në Kosovë dhe nuk e gjen këtu, apo është njësoj dashuria? Për mu është njësoj, kështu shumë sinqerisht po flasë. Ndëgjojnë nga Daniel, fa indirë. Dëgjoj nga njerë, po kolegë që thujnë, këtu është ma ndryshe, këtu është ma mirë, këtu është atmosfera pak ma e madhe, po për mu, sinqeresht, une si në Kosovë, si në Shqipëri, më duket një, dhe jemi shumë mafri, kështu që është, për mu është... Distanca ta një janë shkurtuar dhe jemi një familje... Shumë pak, po, ashtë nuk numrua që këtë distancë. Ama lodhësh në njerë, ka momente që po i thu vetë sa e fort pas ke qenë o Dafinë, nga veriu në jukë të Shqipërisë, nga veriu në jukë të Kosovës, nga Europa, ku ti bashkëpunon me artiste, menager, ka momente që thua stop it, Dafin. Se ti erdhe nga Disneylandi, isha atje në Paris, o knaqe, kisha vite, s'kam qenë në pushim, kështu me shqitit, po flasë, kam qenë plazha, kuptojt, po kështu me shqitit, me shiu pak vendet tjera të Evropës, nuk e mbaj mend kur kam qenë, kështu që jëmë knatë shumë, kam qenë si një fëmije vogël, dhe më thonë e Disneyland, ka qenë një pak një loj andre me... Pra, këte jaftë ishe në qëllin e 7. Po, definitivisht. Plumb, a është Dafina, okej, mos folë, është në Disneyland. është në Disneyland. Mos folë, nërmarë... Shumë jam knatë, shumë mirë këmë ka ju. Dafina, ne kemi goca e uje këtu, fantastike, kur mua Radio Televizionin Shqiptar më besoj të djelen, thash duhet një orkestr që ta shiojmë. Edhe pas taj, kuna erdi Dafina, ishte qefi malë. Ti e di që unë të du shumë, po s'ta themë, mos mërzitet kreshniku, a bëtë gjeloza i? Ja, as pak, as një pikë. Po se edhe mund të bëhet tjetri gjeloz.
Se për shembull doja me të pyet, si më ja bë që e kaq e mirë, ti vazhdon të jesh kaq e mirë, urdhroni. Si ja bën me qenë kaq e mirë always? Përveç mamit, ADN-s, përveç kujdesit, sot je në super formë për shembull. Mundona më kujdes për veti dhe maksimum, nuk e shikoj në veten në qatë mënyrë. Aha. Po, mendoj që lumturia e bën çdo njeri të duket më mirë. Pra ti je në këto momente e lumtur shumë. Pra sa një milion erë mund të them mund sa e bukurie, mund ta them lirisht. Kreshnik lirisht mund ta them. Ajo është e lumtur dhe ne jemi të lumtur për lumturinë tënde. Asi, Gjeri dhe banda do të na surprizojmë në këngën e parë të Dafinës, ajo ka pa fundite, ne kemi bërë një përzjedhje që uroj ajo të shijoj. Koha për Arsi Bakon dhe Djela Jonë. Faleminderit skuadra ime. Shumë zonën e bukur e ke. Wow, bravo. I love it. Edhe ju jeni të mrekullues me gjitha këto. Po më pëlqen shumë aranxhmani edhe ndryshime që keni bërë shumë bukur. Faleminderit shumë Dafina se çunat dhe gocat kanë punuar krejt javën. Por ti, er pasere, je dhe inspirim për to, për talentet e reja, dhe unë jam shumë lumtur që është dhe ky kryzim energjie në këtë program. Vajzat, Martina do të vi pak më vonë, tha, unë gërtë për Dafinën. Ama mos gërti, tha se e kam tu. Si është të gjosh këngët e tua? A i dëgjon këngët e tua në makinë kur ullton, apo duke punuaj shumë thua stopit, termal, ndro radio, ndro këngë? Dëgjon këngët e Dafinës? Në qovë se del në këngë që ka 10 plus vjetë, ndoshta më duket pak interesant me ngu dhe mënyrën se si komponuat këngën që atë kohë.
Ajo që ka të shmoj unë të këty, përveç faktit që je Dafina me dëtë madhe, së fundmi ke mesajet të rëndësishme që je për shoqërin shqiptare, për vajzat, për më të doptit, për njerëzit që ka nevoj, për njerëzit që nuk kanë zë. Duket se kur ti po donë që ti e zëri tyre, më kori gjokë shtu, ka këngë shumë të buka në albumin tëndë, ku ti thua thyje heshtjen, të gjithë, we can share the same story, të gjithë mund të ndajmë të një datë histori. Që është ky moment ku ti do t'je zëri atyre që nuk munden me qënë? Se nisë nga prej vetës mas pare. Do me thonë sa shtirë, onë e kom pasë. Për e te sa përvoja që unë veti kom te i kalu dhe sa shtirë ka qenë. Dhe edhe pse e kom arritu në suksesit të mija, mendoj që është shumë e rëndësishme me, që thotë anglisht, to look back, reminisce dhe... E di që ka shumë njerës sot që e kalojnë njëta gjana ose senet e prafërta, kështu që kam qefa ta me di që nuk kom arritu në këto veç shkaku i talentës tem, po edhe shkaku pse kom pas një loj durimi, e kom gjetu në forcen tem edhe kom shty për para, kështu që menoj që është shumë e rëndësishme që atë mesaj shko pasko me adhonë. Njëzit shojnë Dafinën tani që është një brend muzikor, që ka hite, por nuk din ndoshta edhe Dafinën që ka të qënë e thyër, ka pasur njërës që kanë dash mos me shkëllqy, njërëzit din që jetë ajote ka qënë fishek zjarë. Ka pasur momente që në fakt edhe mund të kesh qarë me veten, edhe mund të kesh thënë që kanë me mua. Më banë mënë momente që të kanë ringritur, Dafinat kanë dhënë kratë, jeshe fort? Po, definitivisht. Oshë që ajo që une mendoj që shdo personi ka një, përshamë une kam një Dafin të voglë mranda vetës që kam lindë me ta, dhe që gjithmonë që ndronë e voglë dhe që ma japë mund beshtetin matë madhe për me ma rikujtu pse jam une këto sot dhe sa shumë komponu për me qenë këto. Shto që mendoj që ka njerë jemi shumë të ashë pra me vetë vetën tonë, shkako e rethinave, i apën vetës shumë presion, si duhet me dukë, qëfar impression duhet me adho njerëzë gjithë qysh, prej që del nga dera, dhe harrojmë me bo vetë vetën të lumë tonë, edhe me nurture, që me thonë me më kujdes pak për vetën tonë, për lekurën tonë, për shpirtin tonë, për... Po... Kush është këtu? Kush është këtu? Kush është Dafina e vogël me mamin, duar trokitje nga televizioni shqiptar, me që Dafi tha që mami po ashtu e kanë djek. A mund është ti sot me i thënë Dafinës e vogël që e keme vete, po edhe kur jenë këto momentet vështira, qëfar mund është me i thënë, qëfar do t'i thoje sot, asaj Dafine, nuk po flasë foshnje, po që ka menu... Që po vrejtu që jom kanë gjithë më në dasë, në qërë ma dorën, do më thënë... Me supportin instiktivisht e këmami. Po... Po ta kishe sot Dafinën 10 vjeqare, qëfar do i thoje? Dafinën 15 vjeqare. Qëfar mund t'i thoje asaj, po ta kishe sot për balë? I kisha thonë, graje qështë a ke bo me mu dire sot, se rezultati po shijet, kështu që... Besoj që shajo Dafinë... S'kisha ndryshu kur gjo, jam shumë, edhe pse normal që njëri pëndohet pak me disa dëshprime që i ki pas, që a ki mujt me bo ma mirë, me pas pak ma shumë kujdes, po prapë se prapë nuk kam ndryshu në si person, do me thonë shpirtim gjithmon ka qenë kjo, kështu që e di që koa gjithmon i shpalos ato të mirat për ato që e meritojnë. Jam kurios, Dafin, në presionin e famës që ti duhet jesh, number one, ti duhet jesh me mira e showbizit shqiptare, e stradës. Ka pasur sa momente këtë dhe stoper mal, këtë nuk e bëj. Unë jam Dafina dhe nuk kam kompromise në emër të famës. Qfar nuk e planuar ti të bësh në emër të famës? Mund të kënë thënë menager, mund të kënë thënë njërë zafër të edhe ti nuk e ke bo. Ke dash me qënë vetë vetja. Qfar nuk e toleru në rukëtimin të ndë artistik? Shumë gjanë asë këmë toleru, me të tregu drejtë. Edhe më duket për qëta, ndoshta tek disa persona jëmë shfaqë si një person ma agresive, ndoshta edhe shkaku tatuazhave dhe dukjeve të mija, po s'kam pranu mos me qenë reale, në që se naj kolegu, se naj kush ka qenë me një moment i mirë me mu, po pastaj kanë pas dosjelje tjera mrapa kamerave, kuptohet, nuk... Si thojmë, ne e komojt një politik diri me një pik, po e ka te kalu që atë pik, unë jom tërhek. Do më thonë edhe pri bashkëpuntorve, ka ndodhë ndoshta me nëjgrimer, ose stelesës, ose qka të qoftë,
sepse unë mendoj që ashtu qysh sillet një person me ty, sillesh ti me ato, dhe unë kam ato që unë sill në dy fesh më mirë kur e shoh që dikush më respekton. Dhe mendoj që gjithmonë duhet me ekzistua, jo se duhet me pas respekt për vetveten tonë, edhe në çatë moment që dikush pa ma parasysh kush është, është dhe një kush që ka një emër shumë të madhe, hesh nuk ka lidhje, një gjithë jemi individin fund fundi, që shke marrë në këtë botë edhe kena me shku në botën tjetër, s'ka në marrë ku gjo me veti, kështu që mendoj që respekt një dignitetin që kemi nuk ba me haru as njëherë dhe s'ka lidhje këtu as fama, as ku gjo. Edhe mendoj që ajo ndoshta pak disa persone ka marrë, Dafina, mosu po prishet me këta, po prishet me ata, se shprejnë pak funny për minimin jo, tem. Jo, është okej, është okej. Shumë thjesht i dho hapsir vetës që mos më lëndu prej ku do të qoftë. Tani, ti e me syze, po edhe po ti e qesh syzet, e të shosh me sy të shpirti, ti e ke fituar imunitetin për të kuptuar se cili të do sot apo jo, se sa më shumë të gjithë shkallët, aq më shumë të duan të gjithë. Kur jenë momentet vështira financiare, familjare, ekonomike, ndoshtë asë ke asë kënd. Ke imunitet me vetën me dalu kush vërtet e do Dafinën sot? 100%. 100%? Po. Oke, së pëngut nga me thonë 100%, se si djetë jetës asë njerë, po muj me thonë që për qëto 17 vite karierë, edhe 35 vite që e bëjë, kam marë shumë imunitet ndaj ndaj show bizit dhe ndaj njerëzve përgjësish koko e sukseseve që e ka marit. A fal, haron apo hakmeret, Dafina? Nuk dua emra, po në tërsi, qëfar natyre ke? E fal Ermalin që së të ka besu që do bësh diva, po marë emrin tim, për të mos dënë thashe themnajës. E fal dikën që ka thënë ti zdo bëhesh, e fal dikën që të kam byllë derën, mos e hapë një studio në Dafinës, a ke pas një luft për të arritë këtë që ke bo sot? Po normal, kom pas një luft, ose dy ose tri. Por fundit unë edhe jam e vedeshëm edhe kuptoj që ka shumë rethinat e ndryshme ku njerës kanë dikim të madhe ndaj eks personave dhe a fali, sepse nuk e dijet momentit, qëfar momenti kam pas që ata persona, jënë provoku, në ndodhë njëve të gjithve, kështu që nuk është që e kom marë shumë afër zemrës, a kom pas momenti se dëmës në fillimit i mija që kom thonë nuk e meritoj këto silje dhe se përpër posilën ashto me mu, ose whatever, po, e kom pas ato momente, po, fundit, ja kom falë shumicën e njerëzve, se do mas atyre që kanë qene drejt për drejt me mu, se nuk është kur gjo ka bimë, me thonë, Ermala din qka, ka pas momente që ndoshta nuk më ki pëlqy, kom thonë disa fjallë për ty që sot e vrej që si ki meritu, po jemi njerëz në dodhen këto gjona dhe për minimin ta me ndoj që është e rëndësishme me i te kalu këto. A ke një moment që thua, nuk më dele e keqa, po nuk e anëziva jetën ati Germal Peqit. Jo, nuk e hakmasë. Qire, gojën e kena për më shprej. Po, me bojën si gjë? Për më shprej, se dhe mos kërvuzit e shprejna shumë. Po, po ama me bojë gjës, bojë gjë. Ama, jo, unë e mendoj që sa do e keqet që mune dykush me konë, prap e ka diqka të mirë brana vetës, dhe ja veç presoj që qka do që bënë qaj personë, të pakten ati, ose asaj, ose rethonas familjeve tyre vendimon me diqka, që mund kanë bo diqka keq, se për minimin tem, vetëm une mund me abo vetës keq, kur kusht tjetër, vetëm që ose une e lo qatë hapsi, që ose une të dho të hapsi shumë të madhe për me mlendu të mu, prap mendoj që është edhe faj im mas pari. A beso të Dafina tek energjia e mirë? E ndjen e energjin, për shëmbull të thonë, bëj një duet me Ermal Peqin. Ta ka thënë sepse aji ka miliona bën namin, për të mos përmëndu prapë emra se s'dua fartëve në pozita, dhe ti ke thënë, no, nuk besoj të kjo energji. Ka pasur rase që ke thënë jo bashkëpunimeve se si ke besu Dafinës tënde? Normal, po. Po? Po. Dhe kanë ja kanë do të kunder ta, kom pas ma shumë shpresa se sa energjin e mirë që ka diçkat mirë se do mos nga generatat e reja, po pas ta e mu ka këty e kondër ta, po prap tham nuk pendohem, është okej. Karnu Martina, Karnu Martina e cila e le pak mikrofonin aty dhe vjen e përqafon dhe e takon Dafinës se unë të thash që ta japë të mundësi. Martina është nga zërat më të bukur që kemi dhe ta unë e kam dashuru muzikën e Dafinës reaktohet atje.
E disa i lastoju këta Dafina, i mbajt gjithë me kimet, ja plotsoj ëndrat dhe dëshirat, se mendoj në jetë, kjo është fitoria me madhja. Familia televizive dhe artistike. Tani me zërin tënë të buku prej Shkodre dhe me quna tanë, jemi gati me një këngë të dytë me i thonë Dafina Zeqirit që ne e dum shumë. Faleminderit shumë, Martina. I kam gocat e mira. Më qunë kimet. Ashtë një prej këngëve të mia preferuar, kështu që jam, është surprizë shumë e bukur. Shumë më pëlqen që ajo këngë. I love it. Shumë bukur. S'kam fjalë. Bravo. Faleminderit shumë. Faleminderit Dafina që je duke e shiu çdo moment të këtij programi, i cili është dedikuar i gjithë për ty. Shumë bukur. Për muzikën tënde, për artistën që je, për njeriun që je, për uljen kritet e tua, për jetën në Suedi, në Kosovë, në Shqipëri dhe për Dafinën që është tu. Tani jemi në televizion, po. Pa tjetër që po. I kam të mira këto që ta dish. Mi kërkojnë televizionet e tjera, po nuk ja ja, për është publiku im. Jemi në televizion një shqiptar që bën festivalin e jashtëzakonshëm të këngës në radio televizion. Jemi edhe në prag të Eurovisionit, Besa është vit në Eurovision me këngën e saj Titan. A mundet një ditë me prek skenën e Eurovisionit? Çfarë raporti ke ti me festivalin evropian të këngës? Në Shqipëri, në Kosovë ka gjithmonë luftë me shku. Do është një luftë pozitive. Ti si e ke pa Eurovisionin? A të pëlqen si eveniment, mund të jetë një derë për ty? Unë mendoj që është një eveniment shumë e bukur, shumë interesante, sidomos që ka që janë shtetet e ndryshme me talentat e tyre që e tregojnë, do me thonë paka shumë e përfaqësojnë muzikën e vendit vetë. Unë për veti nuk është fort që e kom pa vetën që aty, mendoj që ndoshta kishte qenë një hapësirë për shumë talenta, sikur goca që i kiti në program, për me adhonë qatë mundësi, me shku edhe me përfarsu, në mendoj që jam të bo mjaft në rukëtimin tëmë, në rukëtimin tëmë, kështu që mendoj që ajo është një hapësirë shumë e bukur për, si shtashtë edhe maherët, për gocat. Kur ti këndove në festivalin e partë të këngës në Kosovë, në një performancë fantastike që nga bërët të gjithë të duam akoma më shumë, shumë fansat e Eurovisionit tonin please, come to Eurovision për Kosovën, for Kosovo. Asë përfaqësimi Kosovës nuk do t'i joshte, ti thua që është një kapitull që nuk dua ta prek, daç për Kosovën, daç për Shqipërinë. Po për momentin nuk po du me thon shpresë ose me fol shumë rreth kësaj, me thon që po ose jo. Mendoj që jam të përfaqësu
Më së miri vetë vetën me muzikën që bënë. Në Shqipëri, diasporën e krejtë Europën, ku dëgjohet muzika jote. Si në Shqipëri, si në Kosovë, mendoj që kemi qatë shumë talenta. Do me thonë, une nuk mendoj që Eurovizioni thotë, hej, qërë se shambull Dafina Zeqiri është të përfacu Kosovën e Eurovizion dhe është një këngëtare shumë me famë, bla, bla, bla. Aty në intereson performansa, zëri, kështu që mendoj që qatë shumë talenta kemi, është gjena mos mi futë. Dhe të mos japim support dhe mështetje të jashtëzakonshme. Trokitje për Dafinën dhe skuadrën e saj është një nga këngëve të albumit të fundit. Ti thua, Dafinë, ketë ki me imri, ketë qajë ndërove, edhe kur nuk fle, frikën me të nalë mos e le. Ishte një nga momentet që unë ndjeva shumë të fuqishme në këngë, për dhënë mesajët rëndësishme mos me udorzu. Shumë e ndjerë kjo këngë, ke dash me dhënë Dafinën e vërtet, përshka këtë mesajëve, klipi i kurimi këto të ty dijen, por mesajët janë shumë të fuqishme. Po, në mendoj që këto mesajët duhet me përserit njëri, se na kemi disa përjetesa përvoja që mësojmë prej atyre, po mas një kuj e harrojmë. Kështu që kjo është vesh njëri kujtim që jaboj vetës edhe që jaboj tjerve. Se këto është edhe një mesajët tjetër me një numër klinjës jetës në Kosovë, që është një telefon line që mund është mi thirë gjithmonë qëfar do problemi që ki. Njëjtën mesajë këm pasë edhe të projektit Duro, po është një mesajë që këm doshtë me përserit, sepse kanë kalu 2-3 vite nga këngës Duro, dhe me ndoj që okej për mos me harru që kjo mesajë hala ka vlerë dhe besoj shumë fuqi. Ashtë përti për fatë kjesish, Shqipria dhe Kosova kanë gjarje të rënda, kronike zes me protagoniste gruan, femën shqiptare dhe mesajët janë të rëndishme. Po tash ka edhe për social media, për shamu, ka shumë bolizm tash edhe në social media, në komente. Une e di vetë kur kam ko, kur më bjenë sy, thamë pse janë njështë qash, ka njështë qash negative, njështë qash që kur hynë e profilet e tyre, ndoshta kanë fotografi me familjet e vetë, me fmi, me qka do qoftë, thamë pse janë qash agresive, qka përboj une, që përpingoj që ka që shumë, edhe e di që ka shumë njështë që përjetojnë që ato sanë, ndoshta shumë marronë se une, kështu që mundohë me disa projekte. Ti japësh vlerën tënde, ti japësh mesajën tënde, kontributin tënde. Maksimume me dhe mesajën, po që ose qaj njëri nuk mundet, ose nuk e ka të mundësi, ose që ka do qoftë me marrë këto mesajë, ndaj rrjetet, ose ndaj, ose i vjen turp me shkoti psikologu, që ka do qoftë, mundohën edhe në përspoti me dhonë qatë mesajë që është okej, është normale, dhe është diçka që i kalujmë gjdo individ, gjdo një apri njëve që të mrena. E kam të shmuar shumë të ty këtë gjënë, sepse patitë që këngët e tua mund të kërcehe në klab, edhe ti të shmëndesh me Dafinën e mirë që repon bukur. Unë tash një program ti ke qënë më shumë burra se burrat e hip-hopit në Shqipëri, ajo deklaratimi o bë virale se ndjeva me shpirt e me zëmër, por mesajët e tua janë të rëndësishme në kone jetës digitale, të adolescentëve në internet, të bullizmit online, të urrejtjes do njerë të pashmangshme online. A ke qënë ti do njerë në një presion bullizmi online dhe ke thënë që kanë me mu, se kanë me mu, si mundet një artiste të akaloj një energji negative nga komentet online, nga bullizmi online? Po, kom pasë momenti, ka njërës që të kanë zili, kriojnë edhe fake accounts edhe mundojnë maksimum me ta marrë vëmendjen tonë që me të botë ty më një keq. Normal që nuk është letë, edhe unë jam njëri, edhe unë e kam djenja, edhe unë e prekna si shdo individ tjetër. Qëfar mund të dhemi gocave në shumë adoleshente, shumë të ndjeshme, që mërziten edhe me një koment në rukë, si mund të bën ato të forta, duke marrë një model edhe të një artiste që e dunë, si mund të i bëjnë balë bullizmit, mund t'ja dalin? Me ndoj që du të më këshyrë qatë koment edhe qatë individ që ta jakë qatë koment me një aspekt pak më ndryshe, mund më dhimin qata njerës, so në shon një njëri me një karakter shumë të dopt, që nuk ka pas qatë mbështetjen që se jo ndaj rethit, ndaj qaj personi vogël që kime mbranda vetës, nuk e kanë shëru vetë vetën dhe e ka ma letë me gjujtë negativitetit tjetër kush që ishe që i ka thri barjerat dhe i ka te kalu që ato depresion ose sfida që i ka ndalë për para. Kështu që e kom gjithë një mënyrë me mundi shumë kesh për sa ta persona. Ndo me thonë, jo në ata aspektin mendje ma dhe u, po njëna shumë kesh për ty, je personi dopt, po po foli sinqeresht nda aspekti që mendoj që ata njerës kanë nevoj për shumë vëmendje të cilën nuk e marën.
Vazhdoni numëroni, sa herë kam thënë, je shumë e mirë, vazhdoni numëroni. Duro, ta emocionojmë akoma më shumë Dafina Zeqirin, dhe ti themi që kemi Xhan, bëu gati për një tjetër moment fantastik. Më lejoni të duat përkasim Gerin për gjithë aranxhimet, Arifionin, Samuelin, Kevin, Klaus, Cibora, faleminderit Martina, faleminderit Dafina për muzikën e bukur, për mesazhet dhe për këtë shpirt të jashtëzakonshëm që ti ke dashur me tregu, që nuk je vetëm goca simpatike, e mirë, që repon cool e gjitha, por jep vajzave shqiptare grave shqiptare mesazhin duro, duro. Edhe kur ne jemi burrat shqiptar që i mërzisim, duhet të bëjmë disa autogole e t'i themi grave që i duam fort dhe s'ka si ju. S'ka si ju. Edhe me duro. Faleminderit për mesazhet shumë të bukura, edhe për muzikën që ke bërë Dafin. Tani e keni marrë vesh ju? Si jo? Kena dasëm. O, Zot. Kena dësë! Tani, ky është momenti që Dafina do më vrasi. Se s'ka që e fare, po lajmi ka marrë dhen. Ju jeni të bukrit e dheu, ndani dashuri në Instagram. Kena dësëm.
Po, kur e kena dasmën, kur e kena ftesën, kush do kënoj, sa veta, nga dhëndri, nga nusja, qa mishi do gatuhet, a arjet ashtë nga thuj gjitha. O, zot, mo. Mo, si e të mjapë stres që të... Së japë stres, së japë stres fare, sa... Sa veta do kosh dasmë njërë, a do bëni dasmë a veqeveqa, bashka? Qërë, dasmën për kujdeset buri për dasmë, kështu që a i din mas miri këto detoj me tregu si drejto, ne vesh pak jëmë përzi kona e muzikës, po ka fundi vitit kismet e kemi vendos me më martu, se s'po do në më martu kër është edhe shumë nëzatë. Shumë vapë. Dhe është zoni dasmave, ju kemi lënë me kismet nga vjeshta dimri me bo dasmën. Ti e njëse fjali shumë bukur, ja momentin ti më të lumëtur. Po, e vërtet. Qfar gjetet e ky njeriu që të marrosi dhe je gati të ndash jetën me të? Se personajet e ekranit të muzikës, ku flasin për zemrën e tyre në dorë, bën akoma më të bukur, duen akoma më shumë për të thënë që jeta nuk është vetëm karjerë dhe muzikë, po është dhe familje, është dhe dashuri. Ajo është nëmër një, po. A do dhe këtë djalë, a ja more shpirtin këtë djali, a duhet me u lidhë me Kreshniku në Skype, me e pyëtë sa ja kënë zi jetën, apo? Jo, une Kreshniku në njofë që 15 vite, i kom pas gjithmonë shumë shok të mirë, kom do shumë historia bashkë me ta, dhe me thonë gjonat mira, gjonat këshia, dhe me thonë Kreshniku ka qenë aj që i kom thinë telefon, kur kom qenë edhe heartbroken ando një gjë, kom thonë dalën të pim ka një bisë, nuk jam mirë, ka këshilu gjithmon për gjonat mira, po në asë një moment nuk e kom di që aj ka një pëlqim tjetër ndaj meje. Dhe me thonë, erë diri me një pikë që une trajtova Kreshnikun se si familje, sepse një fa prej fillimet e mija të karierës, kështu që është interesant që thonë ka një herë që e ki dashurin e jetës aty rreth te gjithmon, po nuk e shef. Kështu që kur ardhë në momentit që o lidhëm, më fillim më ka duke pak... Ti ishe në shok, po po e së shë vërtet kjo gjëja? Po, është gjë e maj mira që më ka ndodhë njëtën tam, kështu që jam bashkë me shokun tim tjetës që din, e din, unë e vesh pak mësë më konë disponim, kjo e din me njëherë për qëka është, kjo e din që shme më botë luntën, kjo e din që shme më beshtet, kështu që është diqka... sinqeresht shumë shumë ere për mu dhe se i koptoj për du njerës ju ka duk që u shumë shpejt do dhe në këto gjanat me dafine, po nuk i koptojnë historin që i kemi një me zveti dhe shumë thjeshti me dytë me një mosh që dim që ka dojmë nga jeta dhe se dhe mos daj partnerit dhe kërë bënëm një bashk i kena di që okej, na kena mu martu, kena mi kryu familje dhe atë sitë dhe... Kur mërë të vendim e mbushë është plotë, se në mbushë me këtë dashurin, viva l'amor, rovë dashuria, me fatë kur e gjenë, pastaj shqiptarët nuk në gjenë dërmani. Kur je single, gjeje një, e gjete ti, pam. Pastaj fejo, pam, pastaj marto, pastaj qa vjen? E, po pritani. Është kjo presion i shtuar, kur do vi bebi, do t'a bëni një bebë, apo të vi dhe është i mirë se ardhur, i mirë si pritur. Si është njësia e nënës të këdafinat? Të të rretë njësia e nënës? Edhe të unë, edhe të Kreshniku është një gjosh shumë e bukër të cilët dytë jemi shumë excited për momentin kur do që të ndodhë edhe jemi shumë të hapën për mundodha jo kur do. Dhe me thonë nuk i kemi në plan jo sot, jo nesër, jo pas dasmes, jo para dasmes. Kemi thonë kur do që ndodhë. Jo, po tani mos u bëjt rëgojmë ka që i pacip të them mos që tani shtazan, jo, dhe tani jo, jo, se e tha mund të ndodhi para pas dasmë sërman, jo. Nuk i di, testi nuk i kom vokë, shtu që nuk i di. Nuk di ma zjo. Se kom vokë testin. Por të afin, ku njëri u është në maj, është highlights në muzikë, në industri, a mundet një lidhje, një martes, mund të qedoj një karirë, apo mund të i bëj njëri u të dyja? Shpesh thonë që karjera e para, pastaj familja, jo po karjera mund që dojtë e familja. Ti e gati me u tërhesh një hap në emër të gjysmës tënde, në emër të familjes tënde? Mund t'i bëj njëri u të dyja? Unë e mendoj që njëri të dyja të mundet me bo, bile
Kreshniku dhe familja e tij, tash po flas për familjen tim se po dihet, po këta vetëm shtyn për më shumë për hapin e dytë. Do të thonë nuk është që tash po martona dhe jena ato diskutu për me kriju një familje që okay, Dafina është mirë, ashta më qetësu pak me marr një hap më mrapa. Këta për ndryshe janë të mështy për me marrë sa më shumë hapa për para dhe në karrierën time, sepse të gjithë në familje kanë karrierat e tyre dhe janë me merita shumë të mdhaja, me profesione shumë të mdhaja. Kështu që normal që une mendoj vetë, une e di sa shumë e du fëmijët edhe e du kafshët, edhe di që automatikisht në qatë moment që bohëm non, do shta vetë vitiu jam kam i kërku me kalu ma shumë me familjen tem dhe pak ndoshta naj hap, s'po tha me lanë muziken, po e di vetë sa i duon e fmi që vetë kam e kërku me mos me majtë qatë shumë koncerte dhe me qena qaktive. Mendon që mund t'jesh në një menagjim fantastik të koncerteve edhe prioriteteve. Por tonë që për shëmbull ti zdi me gatu dhe Kreshniku e ka qik të vështita pra në këtë që ti zdi me gatu. Apo është fake news? Thonë që slan robat prek gjë me dorë, shpia është rëmuj, a i do flikë është bon as i gjë. Qa nusë e jeti? Ska sen që zbojone. Ska sen që zbojone. Qa nusë është Dafina tani? Ja, unë e fshi, loj tesha. Serëzisht lan tesha, Dafina? A jenë të rezi lan ti tesha? Pyte pash punëtor të me. Do me thonë, kur kam gjirime, kur vinë shpite unë për me mbo gati për ndo një spot, ndrinë shpia? Gjithmonë më thonë, Dafin për të vjenera do me stos gishtave, ose ki fshise në dorë, sepse e kam prej fëmijëris, ndoshta që e mirit vetëm vajzë atë kujdes me njën e tjetërin, për mu me qenë pedant dhe me pas gjonat të organizu, me edhe një muzike dhe në shtepe, jam shumë, kam pas tërtia për mu asë gjithka. Dhe normal edhe jam shumë me fatë, sepse tash Kreshniku, po ashtu edhe baba i ti, gjithmonë, se tash ka qenë, do më thonë, Ramazani, Bajrami, kur kemi qenë për iftar, gjithmonë, shumicën e darkës se ka po baba i Kreshnikut, i thot edhe nana i ti, që i kimi burat në shtepi, se përmbaj me atër vetë familjen tënde, jo, po du me thonë që burat në shtepi në e ti kontribojnë jashtë zakonisht shumë, kështu që jam shumë e luntën, sepse kër jam unë e lodhën, do me thonë, që ka po kuptoj, Dafina, që ti ke një mardhënje shumë të mi me prindrit e ti, nuk është kjo nocioni nuse vjerë, nuse vjera, jo? Janë nocione që se këzistojnë në raportin tuaj? Si familje, si në shtipin teme, në shtipin tina është njësoj. Okej. Kur te mund që është nuse për të pyrë në kup, jo, po një jo. Ta një Dafina Zeqiri, kur ke gjysmën e estradës, shok e shoqë, kush me kënull dasmën tate? A jenë të rëzi, ke hyaleve shumë. Do marrë është një, do mërzite tjetëri, do kënoj në aiz, do kënoj kjo. Si do e bësh? Po gjithë qysh dikush ka me mërzi, dikush ka me thonë diçka, kështu që me të regu drejt jo për më t'inglu tash arogante, po dasma është një ditë shumë rëndësishme për mu edhe Kreshnikun për dashurin tonë, kështu që nuk kam fort interes aprikit në i kosha. Nuk është në i sen që unë e mendoj që duhet me marrë dikush ofër zemrës. Definitivisht jo. Sepse është një moment i rëndësishëm për ju të dy. Unë e ko pasë momente që unë s'kam qenë iftume në dasë me najkojna për shemull, po më respektojnë kur më shonë. Se nuk tëftoja jo e? Jo, po du me thonë... Nuk tëftoj ty a jo? Li... Unë e divesh për listës dasëmës, adhe te mëndon që letë është, po kur vjenë momente që janë njësë me shkuj disa emra... Ne bëjmë i ditë linde sporadike dhe nëzë koka, jo më dasëm edhe... Jo, edhe te kalonë shifren, tani duesh mi himi nusave, tani jo mos po prekit në e kosh, edhe në fund thua din qka, fund fundit, pa o prej kërkosh, asë ndaj kolegve të me, në dasëm tem prioritet të kanë ata njësh që janë familje. Pas ta jo është 32-33, shtu që... A jeti a që qëmëndur sa që për shëmbull fustani bardhe e veshën gjitha. Mund të kishë ndoj një qëmënduri në veshën e fustanit tënë, mund të ishë ndoj një gjyrë tjetër, mund të shkosh në rebelizm, apo do jesh nusja standarte? Jo, në nuk du mi ju ik asoj traditav të gjyrave që ka nusja, dhe me thonë, jo vetëm të ne, po në krejt botën, kështu që
mundohem sa më klasike, po normalisht një fustan që çajo ngjyrë që është e shajtë, domethënë për një nuse, edhe tani në të ardhmen kismet vajza jam kurdo që e bëj e vesh fustanin tim. Ah, sa interesante shumë. Trashëgimia nga nënat e vajza. Ti ruan gjëra nga mami për shembull, jam shumë kurioz në këtë ruajtjen e historisë. Mami ti ka ruajtur teshat e tua kur ke qenë vogël. Ka një mani të mamit me ruajt teshat e tua për shembull kur ke qenë vogël? Po ka diçka që ka ruajtur, sidomos edhe prej performancës së parë që e kum bë për shembull në Kosovë dhe në Shqipëri. Edhe kuptoj pse, se tash adon jam një moment që tham, okej, është e rëndësishme edhe unë me ruajt disa gjana që e kam në shtëpi, se nëse mas nëse e përdor. E përdor në momentin tjetër. Kjo zonja e bukur është? Mami! Mami t'i qeshin syt, i qesh shpirti, besoj doza lumturie për vajzën e saj, për arritjet e saj. Mami ja ka dalë të jetë aty me ty dhe unë besoj që reflektimi Dafinës është edhe falë punës jashtëzakonshme të mamit, se nuk ka si mamat. Ja. Po nuk ka edhe si muzika e Dafina Zeqirit, sa manu e rëmalë, prapë e Dafina s'ka, mo pra s'ka. Qa da pjus tani? A ka mish, a s'ka mish? Banda ka një tjetër moment për Dafinën tonë, jemi me Martinën. Ajo është se gjumë, si me konë në rush, të dhëmë prej, ki kam shonë nusë.
Ka kafet e tina, më kanë zonë.